Shkoj për të dorëzuar disa ndihma që kanë mbledhur vullnetarisht nga Ministria e Brendshme dhe Policia e Shtetit, përpaq që më shumë u nevojitet largimi menjëhershëm nga banesa. Këto objekte nuk janë më të sigurta. Është vetëm njëra prej shumë të tillave që janë prekur nga tërmeti 21 shtatorit në zonën Shijak Maminas. Ministri i Brendshëm Sander Leshaj i kërkoi që të evakuohen përkohësisht në qendrat e përkohshme pritse dhe shtëpinë e pushimit të Ministrisë së Brendshme në Durrës. Unë di që kanë probleme, kanë bakti, kanë materiale, por më e rëndësishme nga të gjitha është që të garantojmë sigurinë këtyre qytetarëve, kështu që bëjmë thirrje për gjithë ata qytetarë që janë kushtet e ngjashme me këtë familje këtu, që të bashkëpunojnë për të evakuuar drejtim të qendrave të pritjes që kemi ndërtuar. Ndër zonat më të dëmtuara nga tërmeti në bashkinë Shijak janë fshatrat Budinak, Karpen, Karreç dhe Bilalas.